Në fakt, siç e thatë edhe ju, kryeministre, sot mja ka qenë një ditë e ngarkuar, me intensitet shumë të madhë pune për gjitha strukturat vendore dhe qendrore për shtabet e emergjencës, pa tjetër për gjithë efektivet e policisë shtetit, bluzat e bardha që kanë qenë të angazhuar që në orën e parë mbas kësaj fatkeqësie natyrore. Pa tjetër ka qenë një ditë me shumë frikë edhe për qytetarët, ka qenë një ditë me shumë ankth, edhe për mua dhe për gjithë kolegët e kësa prisnim raportimet nga terreni lidhur me dëmet që kishtë shkaktuar tërmeti. Po tani që kemi një pasqyr disi më të qartë situatës nga terreni, më duhet pranoj që ndje një letësim të madhë, sepse dëmet materiale janë shumë më modeste se sa me ndohej, dhe mbi gjitha ajo që është absolutisht më e rëndësishmja, nuk ka pasur asë një jetë të humbur dhe asë një lëndim seriosë. Tërmeti që ra sot në orën 4-5 minuta ishte vërtet i fuqishëm, ka pasur një magnitud prej 5.8 si pas shkallës Richter, një intensitet 7-8 balë në epiqëndër, epiqëndra ka qënë 30 km në veri të Durrësit, në detin Adriatik, dhe duke parë për masat e kësaj ngjarjeje sizmike, mund të them që vërtet kemi qënë me shumë fatë që dëmet janë kaq të kufizuara. Ajo që më bën ndihem optimiste në këto momente është edhe vlerësimi ekspertëve të Institutit të Gjeoshkencës, sipas cilëve nëse tërmeti orës 4:05 minuta ishte ngjarje sizmike kryesore, siç edhe duket që të ketë qenë, edhe goditjet pasuese, rreth 100 në total, kanë pasur një magnitud dhe intensitet në rënje. Dhe kjo na bën të kemi arsye të besojmë që situata është e tejkaluar. Si që thash më lartë, lajmi mirë në këtë situatë është që nuk ka pasur humbje jete dhe asë një lëndim serios, por ama ka pasur rreth 105 qytetarë të lënduar nga informacionet që kemi deri në këtë moment, dhe rezultojnë që në pjesën dërmuese, për të mos thënë 100% të rasteve, këto lëndime kanë ardhur si pasojë e situatës frikës që kanë përjetuar njerëzit. Pra janë lëndimet leta, pa rrezik për jetën dhe për shëndetin, kanë ardhur nga nxitimi për të lënë banesat, dhe kuptoj shumë mirë panikun që shkakton një fuqi e tillë e natyrës, dhe momentet e lëkundjes parë ishin momente frike dhe ankthi edhe për mua dhe për çdo njërin këtë sallë, besoj, por gjëja e fundit për cilën kemi nevojë, mendoj, është paniku që sot lëndoi më shumë njerëz se sa vetë tërmeti. Ndaj e çmoj të arsyeshme që të bëjmë edhe një thirrje gjithë qytetarëve që të paktën në këto momente të mos veprojnë më në panikë. Besoj që mund themi që e keqja është e kaluar. Dëmet janë më modeste, do të thosha, nga çmund të kishin qënë, por sigurisht, si që kanë ndjekur qytetarët edhe për mes medjave dhe komunikimeve tona të vazhdueshme, dëme ka pasur. Qarqet më të prekura janë Tirana dhe Durrësi, por dëmtime ka pasur edhe në qarqet tjera si Elbasani, Fieri apo Dibra. Më konkretisht, nga informacionet zyrtare që kemi, që vinë nga shtabet e emergjencave, pra në çdo prefekture, grupet e emergjencave në bashki, vinë nga drejtorit vendore të policisë, nga sallat operacionale të policisë dhe nga gjithë aktorët e tjerë që kanë qenë të angazhuar që në momentet e para, në qarkun e Tiranës rezulton se kemi një total, si pas informacionit të fundit, me 293 banesa të dëmtuara, apo me krisje, me 20 palate me plasaritje, i kemi këto të detajuara edhe si pas njësive administrative apo zonave ku ka ndodhur. Për qarkun e Durrësit kemi 185 banesa me dëmtime, 5 palate me krisje dhe 2 shkolla. Për qarkun e Elbasanit kemi 24 banesa, 3 palate, 1 kabinë elektrike, 1 urë e varur në fshatin Polis. Për qarkun e Beratit kemi vetëm 1 banesë të dëmtuar në bashkin e Kuçovës. Për qarkun e Dibrës kemi rreth 17 banesa të dëmtuara, vinë nga bashkia Klos. Për qarkun e Fierit kemi 4 banesa të dëmtuara, por një lajm të mirë që puset e naftës atje janë të padëmtuara nga gjithë informacioni që kemi, dhe kjo patjetër që ka evituar
një katastrofë, le të themi, më të madhe që mund të kishte ndodhur në rastin kur do të kishim pasur dëmtime atje, që do të kishte qenë edhe mjedisore. Për qarkun e Lezhës kemi gjithsej 12 banesa dhe 4 pallate. Në fakt jo, qarkun e Lezhës kemi 38 banesa, por të ndara në bashkinë e Lezhës, bashkinë e Kurbinit, bashkinë e Mirditës. Për qarkun e Vlorës kemi vetëm një banesë të dëmtuar dhe deri tani nuk ka raportime për dëme për qarqet e Gjirokastrës, Korçës, Shkodrës apo Kuksit. Dua të theksoj dy gjëra. Spari që kjo është një pasqyrë paraprake e dëmeve. Ekipet e vlerësimit në bashkitë respektive ku ka pasur dëme po vazhdojnë punën për identifikimin e çdo rasti, ndërkohë që kemi bërë thirrje të gjithë qytetarëve që të raportojnë për situata problematike në banesa, pallate apo lagjet ku ata banojnë. Së dyti, aktualisht nuk raportohet për dëme serioze. Pjesa më e madhe e dëmeve të raportuara janë krisje muresh apo dëmtime të këtij niveli. Por mendoj që është jashtëzakonisht e rëndësishme që në ditët në vijim ekipet që do të ngrihen, pra stafet e vlerësimit do të ngrihen nga bashkia bashkë me të gjitha shtabet e emergjencave, të inspektojnë dhe të verifikojnë nga afër çdo rast për të konstatuar dhe për të verifikuar nëse këto dëmtime të dukshme nuk janë simptoma dëmtimesh strukturore të banesave apo të ndërtesave, të cilat mund pastaj të rrezikojnë seriozisht qytetarët. Dhe besoj që kjo është një nga gjërat më urgjente që duhet filloj duke nisur nga nesër. Ndërkohë që çdo qytetar, banesa e cilit apo të cilës është dëmtuar dhe ndihet i pasigurt për përmasat e dëmit, mund të shfrytëzoj për strehim një nga qendrat e emergjencës që janë vënë në dispozicion edhe nga Ministria e Brendshme, edhe nga disa nga bashkitë e prekura nga tërmeti, ku dëmet janë më të konsiderueshme, por edhe shtëpinë pushimit ushtarakëve në Durrës vënë në dispozicion nga Ministria e Mbrojtjes. Askush nuk mund të parashikoj datën dhe orën dhe fuqinë e një tërmeti, kjo pa tjetër është në dorë të Zotit apo të natyres, por detyra jonë është bëjmë atë që kemi në dorë për të përballuar situatën dhe për të ardhur ndihmë qytetarëve. Unë ndihem mirë për mënyrën se si është reaguar që në momentin e parë të kësaj fatkeqësie natyrore nga të gjitha institucionet tona, vendore dhe qendrore, duke filluar nga shtabet e emergjencave në prefekturë dhe në bashki, patjetër bluzat e bardha, policia e shtetit, forcat e armatosura, gjitha komisariatet dhe çdo institucion tjetër i cili ka qenë i angazhuar me kohë të plot, do të vazhdojë të jetë i angazhuar 24 orë për tejkalimin e kësaj situate. Por ky ishte vetëm fillimi. Dhe për të qenë sinqert, ky ishte pjesa më e lehtë. Besoj që puna e vërtet, ajo më e vështira, fillon tani. Forcat e armatosura, emergjencat civile janë përfshirë që në momentin e parë dhe ne do të vazhdojmë të jemi 24 orë të angazhuar për të koordinuar të gjithë aktorët, të gjitha institucionet, për të punuar me intensitet edhe pa orar për ta tejkaluar plotësisht këtë situatë të krijuar.